Primarius Dr. Angel Sasdowski është një prej 8 specialistëve për të cilët nesër mund të jetë dita e fundit e punës në qendrën klinike, për shkak se deri më tani kontratat e punës nuk u janë vazhduar. Me ligjin 204A për mbrojtje shëndetësore i cili u miratua gjatë pandemisë për shkak të mungesës së personelit mjekësor, u mundësua vazhdimi i marrëveshjeve të punës dhe në vend se në moshën 64 në pension të dilet në moshën 67 vjeqe. Por nga sindikata e qendrës klinike thonë se Ministria e Shëndetësisë këtë ligje interpreton gabim dhe në vend se specialistët vetë të zgjidhin nëse do të dalin në pension pas moshës 64 vjeqare, Ministria vendos si pas kriterieve të panjohura. Ние сметаме дека овој закон овозможува практично по автоматизам продолжување на работниот век до 67 годишна возраст. Меѓутоа, оние кои што го донеле законот, тоа се здравствените власти, го толкуваат на сосема поинаков начин односно како што нив има во интерес. Е, точно ова нивно толкување остава основа сомнение сомнеш за селективно толкување на законот, односно остава можност за субјективно одредување на оние на кои ќе им биде продолжен работниот век и на оние на кои што ќе им биде тоа право. Рикујтојме се ТВ21 пара диса муаеве публикои се бренда 5 вјетеве рред 800 мјеканикур për të punuar jashtë vendit. Në klinikat private ka specialist të cilat edhe në dekadën e 7 të jetës vazhdojnë të punojnë në mënyrë aktive. Specialist nuk bëhesh brenda natës, për këtë nevojiten shumë vite, thonë sindikalistët. Guvat možnost osnovno koristenje na iskusen zdravstven personal, oti znajte što so penzionirањето на голем број здравствени работници, тука вклучено и доктори, се губи не само бројката, се губи едно колективно искуство кое што со години е стекнувано во клиничкиот центар. Не гледам причина зашто тоа искуство, тој капитал да луѓето, граѓаните него искористат. Kërkuam qëndrim edhe nga Ministria e Shëndetësisë lidhur me atë se mbi çfarë kriteri vendosin se cili specialist do të vazhdojë marrëdhënien e punës pas moshës 64 vjeçare dhe pse nuk respektohet ligji për mbrojtje shëndetësore, i cili parashikon që vetë specialistët të vendosin nëse do të vazhdojnë me punë ose jo. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se po i shqyrtojnë kërkesat e specialistëve dhe gjatë ditëve në vijim do t'i njoftojnë në lidhje me vazhdimin e stazhit të punës. Nga ana e shërbimeve profesionale do të bëhen analiza në konsultim me Drejtorinë për Shëndetësi Elektronike për vëllimin e angazhimit të punës të cilin deri tani e kishin mjekët si dhe në bazë të gjendjes momentale me kuadro në institucionin konkret. Nga Ministria e Shëndetësisë theksojnë se tendenca është që të lihet hapësirë për avancim të mjekëve më të rinj, gjë të cilën nga sindikata e shohin si tentativë për punësime partiake.